Me formim në jurisprudencë dhe me një hyrje në politik nga angazhimi në media, Sokol Oldashi ka një karrierë të gjatë në Partinë Demokratike dhe mund të thuhet se ka ngjitur gradualisht shkallët për të mbërritur deri në zyrat më të larta partiake e qeverisë. Ardhur nga një familje me prirje të djathta dhe aktivist i degës së PD-s në Durrës që nga viti 90, Oldashi edhe si gazetar punoi për disa vjet në media Pranselis Blu, Gazetën Albania apo televizionin ATN1. Për 5 vjet nga 2002 deri në 2007, Sokol Oldashi drejtoi forumin rinor të Partisë Demokratike, ndërsa nga 2005 në 2009 degën e Tiranës. Gjatë gjithë kësaj kohe, ai bënte pjesë edhe në kryesinë e partisë. Për herë të parë Sokol Oldashi u bë deputet në vitin 2001 nga lista shumëemërore e Partisë Demokratike dhe në parlament ra në sy për mbështetjet e linjës së fortë të opozitës demokratike të kohës. Në vitin 2003, Sokol Oldashi kryesoi një komision hetimor parlamentar të ngritur në prag të zgjedhjeve lokale ndaj kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Edi Rama, seancat e të cilit u shndruan shpesh edhe në show për publikun mes dy protagonistëve. Një nga pikat kulmore të karrierës politike të Oldashit mund të konsiderohet fitoria e mandatit të deputetit në zgjedhjet e vitit 2005, në mënyrë të drejtë për drejtë në zonën 26 të Shijakut, përballë një kundërshtari të fortë socialist, siç ishte Agron Duka. Këto zgjedhje rikthye në pushtet Partinë Demokratike dhe Oldashi mori një ndër postet më të rëndësishme të kabinetit të ri qeveritar, atë të ministrit të brendshëm. Për 2 vjet ai u quajt një ndër ministrat më të suksesshëm, me goditjen e disa grupeve të fuqishme kriminale edhe dorëzimin në prokurori të disa kallëzimeve, si përparaardhësin Igli Toska apo ish-ministrin Anastas Angjeli. Në vitin 2007, Sokol Oldashi e dorëzoi mandatin e deputetit për të garuar për Bashkinë e Tiranës, përballë Edi Ramës, njeriu që kishte hetuar 4 vjet më parë. Oldashi u mund thell nga Rama, por rikthimi i tij në kabinet ishte i shpejtë, me marrjen e Ministrisë së Transporteve pas lëvizjes së Lulzim Bashës drejt Ministrisë së Jashtme. Në vitin 2009 dhe 2013, ai kryesoi listën e kandidatëve për deputet të qarkut Fier. Sfidanti i Bashës për postin e kreut të PD-s ka mbajtur mandat deputeti për 10 vjet, ndërsa një post ministri për gati 8 vjet. Në rrethet e demokratëve përfitet se ka mbështetjen e gardës së vjetër të partisë, me emra si Jozefina Topalli apo Ridvan Bode, të cilët thuhet se nuk e kanë fort për zemër kandidatin tjetër Lulzim Basha. Në votimin për kryesinë e re nga Këshilli Kombëtar, ai doli i dyti pas Bashës për nga numri i votave të siguruara. Teza e tij kryesore në garën për kreun e partisë është goditja e LSI-s si pjesa më e keqe dhe njollosur e qeverisë së koalicionit, ndërsa nuk ka artikuluar asnjë fjalë kritike ndaj drejtimit të partisë nga Sali Berisha.